kanë ndodhë rasti që kanë urdhëruar me dritar me krejt, ju thuj atë moment ta gjendje, gjendjen teme që nuk mund asqeni që qenë me jetu ku insani unë jetoj. Nuk, kryetarit komunës e kisha thonë që unë ato kisha hek repsisht për këtu. Pinë unë ku pa shumë... Ma e shëbona i pyjtja Alvin Gutit që tash në sekë. Po, po, ja kisha. I kisha thonë që marrë i kovë që i ka dhënë do përmëtimet kota. Shumë përmëtimet kota ka dhënë. Do më thonë që unë për vete, për japë një intervju, kam nevoj që unë jam një femër, moshatare, jetoj me një djallë që është i smut, po ashtu, em në ka Gjemal Zeneri, kemi kushte shumë rëna, shpija mu ka ndezë, nuk kam kur far kushte, nuk në kam marë komunja për si për Imri Ahmeti. A e ankuna herë në komunë? Unë e kam po ankes dy herë më kanë refuzuan. Marë ju koftë që mund në marë në smundje edhe është e vërtet që kam nevoj për kamera me inqizu gjendjen teme që nuk mund asë qeni që qenë me jetu ku insani unë jetoj. A u kona i kosh mjë vizitu në herë pej shtetit, pej komunës? Kanë qenë, kanë vizitu, kanë dhënë premtimet kota, po arsyeja është në qëfëse juve ju rajnë, muni me ardhë edhe Allah i në rajnë gjeshano u, po muni me ardhë prezent me qyrë ku na jetojmë, qëfar kushte na jetojmë. Sa antar jeni? Jemi dy antar. Sot ardhë na keni për familje, ka mërë një... Na jetojmë me lypje që tu në shesh. Allah i shpëbreft të tanë edhe rinin, ose preshin, ose vlazit e motrat, kush do qoftë që i bojnë rahmet, që në majnë për litro bana jam e kënashënë, për uj, ose një kafshat bukë. Qa i kështë thoi Imri Ahmetit, kryetarit komunës? Nuk, kryetarit komunës e kështë thonë që unë ato kështë hekë repsisht për këtuhit. Pse, arsua që punojnë vesh për vete. Do më thonë nuk interesën për persona që jënë për shumë, unë kërë kam qenë, kanë thënë, ne unë kanë ma të hujtë, ju për shamu dhe keni për të hujve, ndim, po për kërë dikon që nuk ka hiqë, nuk ka për shamu asë për mjekë, asë për shërim nuk ka, ku dushme që për shërim nuk ka, e ta është djema, po ma një Allah, ju s'kini foj, po unë një pak moshatare, do shta kuptoni, shumë herë ka qenë të kajten, edhe, pa ndodhë rasti që mu kanë thëjë dritarët, kanë arë një shqipu në lojë gjeshë anë u, kanë ndodhë rasti që kanë urdhëruar me dritarë me krejtë, ju në thëjë atë moment të gjendje, unë nuk dishe shka me bo, rrëjmë asajnë e krejtë, unë ku mujtën, vesh kemi pështuj, alojë në ka po që jemi dy jetime alojë në kemi gjeshë anë u, ti kofë shë falë, edhe kemi metë, që po thëjnë, alojë i këberë, ndorët alojë, kush neve në përkra, Allah i përkra, veç marë është për komunën tane, unë nuk jam as pak e knaqë me komunët eme. Nuk kemi as ka uqa, as të pia, jam e knaqë në dy shek të kisha, jam e knaqë në të pi të kisha, jam e knaqë në pas dy thasimet, nuk janë gjendje. Kur mujmë i dërtu gjithë të banesa, nuk kam nevoj e vlatë për banesë, nuk kam nevoj për banesë, që ati ku jëmë se e më gjallë me jetu, nuk kam prindë, nuk kam motëja, nuk kam vlonë, nuk kam maskantë, Allahin e kam gjeshë anu. Edhe për krajnë e sheshit e kam. I fajmë drojë tynëve, vlazënve, e motra, e djemëve, e rinisë, e vajzëve, e nusëve, e thmive, kush neve në ka përkra të ejtashë. Te i thmija në ka përkra i vogën, me laqë që është engjull, për që ato këdo kjo tokë për namanë, i fajmë drojë, të i thmija neve në kanë përkëra këtë të sheshi. E pi juve, ju falenderoj, Allah i shpëbleft, edhe Allah është mirë për ne sot dite e gjumo, na me dalë për shambur konjumë me shku në gjami me dy për Allah, me 3 euro a jetot për shambur, 1,5 euro në ditë janë, prafërsisht.